Romina, mendon se të paktën në seancat e radhës plenare që do të zhvillohen në Kuvendin e Shqipërisë do të shohim sërish të njëjtat skena dhe respektivisht edhe dënime të tjera mashkase dhe nga ajo që ndodhi më parë? Nuk di ta them këtë pjesë, por duke dëgjuar retorikën dhe duke dëgjuar gjuhën e agravuar dhe këtu jam shumë dakord me thotin Shafaku, ka një tension shumë të madh dhe duket se ka një problem i cili në fakt nuk zgjidhet në bimësi, kështu që patjetër që mund të shohim edhe agravim të situatës, duke patur parasysh që temat nuk janë zgjidhur. Mirë do ishte të mos i kishim ato lloj skenash, duke patur parasysh njerëzit janë të lodhur tani më, duke parë të njëjtin teatër që bëhet, si thotë, është një shprehje që thotë historia herën e parë ndodh si tragjedi dhe herën e dytë si farsë. Edhe që do thotë sa herë që pastaj ndodhin këto lloj skenash edhe inflacionohen dhe thjesht arrin të dëmtojnë Shqipërinë. Unë do doja në fakt që ne të kishim ushtrimin e demokracisë me debat, pra të kishim një debatim të buxhetit në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe duke patur parasysh sfidat që Shqipëria ka. Ngjeret për të parë se si do të zhvillohen ngjarjet. Qafoku në fakt ndonse jemi në fazën e parë të hapjes kapitujve dhe përmbushjes së gjitha detyrimeve që kemi sa i përket andarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Një faktor i rëndësishëm është edhe, më themi, dialogu mes kampeve politike, kryesisht dialogu i shëndetshëm. Me pamjen që i serviri ne me ato situata para parlamentit, e dëmton kjo imazhin e vendit tonë? E kishte në progres raport. Kjo dëmton, kjo është pyetje naive, sepse ne nuk është era e parë, përkundrazi, problemi numër 1 i politikës shqiptare, ky është që nuk bien dakord dy palat dhe më rëndësishme janë mosbesues. Pra majoranca nuk beson të opozita, opozita nuk beson të majoranca dhe besoj Romina jemi në një mendje që problemi kryesor në gjithë raportin që kemi ne me Bashkimin Evropian është që ne nuk kemi një parzgjedhje që humbsi ti pranoj dhe ti thot fituesit urime. Ky është problemi besoj unë numër 1, këtu rrjedhin të gjitha pasojat e tjera. Edhe kur ka qenë Partia Socialiste në opozit, ka bërë të njëjtën gjë. Edhe Partia Demokratike tani, edhe kur ka qenë në parë në opozit, bën të njëjtën gjë. Pra janë mosbesues. Dhe si që ka thënë Kadereja, rrinë si dy kulla armike PD-ja dhe PS-ja ndaj njëra tjetrës. Kjo e lodh Romina elektoratin, sigurisht, por më shumë kam përshtypjen që lodhet opozita, sepse ju i bëni restart vetes tuaj në forma që ju keni aftësi te PR-i, te disa element në marrëdhënie me publikun, ndërsa Partia Demokratike dhe gjithë opozita akoma nuk po gjen çelësat e saj për të krijuar një frym tjetër, gjë që juve për hir të vërtetës Romina u Po ndërkohë Romina, mesa duket kemi një problem teknik. Vetëm një detaj sa i përket platformës deputetit që duam derisa të rikthejmë qafoku në linjë. Mos ndoshta është një tentativë kjo të paktën nga ajo që lexohet në analizat politike në studio televizive për zotin Rama, por edhe për vetë politikën e Partisë Socialiste për të spastruar klasën politike nga disa eksponentë, mund të themi, që janë të akuzuar, që janë para drejtësisë me emra të rinj që të kenë kontribut brenda kampit socialist dhe në këtë mënyrë bën apo ndodh ai procesi i rienergjizimit të partisë. Alba, në fakt, zëti Shafoku e tha që Partia Socialiste ka mjetet saj për të rivitalizuar vetën. Në fakt, PS-ja nuk ka vetëm mjetet, po ka kreativitetin edhe inteligencën si parti për të rishpikur vetën dhe për të arritur për të çliruar energji nga platformat. Deputeti që duam është vetëm një nga platformat që PS-ja ka patur në fakt për ripërtëritjen e partisë. Kemi patur përpara Gati për Shqipërinë, kemi patur deputeti që duam të 2021-shit, kemi patur ftesën për njerëz të cilët kishin kontribute të ndryshme për të shërbyer si zëvendës ministra. Pra gjithmonë PS-ja ka qenë një derë e hapur, kemi akademinë politike, një derë e hapur për ata që duam të bashkohen Partisë Socialiste. Edhe kryeministri Rama e ka thënë nga njëherë edhe në koston e veteranëve të PS-së, të cilët
ndoshta mund të ndjehen nganjëherë të paknashur për faktin që dyert e partisë hapen edhe për ata që nuk kanë një kontribut të mirëfillt politik. Po në fakt kjo bëhet për dy arsye. E para, për sa kohë ka njerëz që duan të afrohen, ne kemi 500 aplikime këtë deputetë që duam, tregon që njerëzit duan të afrohen Partisë Socialiste dhe besojnë tek oferta e saj. E dyta, PS-ja është partia që madhe sa ka mundësi të ripërtëri veten me ato struktura që ka, pra në përgjigje të pyetjes tuaj lidhur me eksponentët që po dalin tani nga loja politike dhe po i nxjerr drejtësia. Por në fakt ky nuk është tamam një ushtrim për të maskuar, nëse po më thoni këtë element. Është një ushtrim për të zgjeruar rrethët e influencës së PS-s edhe për te strukturave tradicionale.